Deklaroj ju. Okej. Ke drejt për këtë. Kadri Kryeziun i gjyqtarin e gjykatës kushtetuese këtu bashkë me mua. A lëvizim pak? Po se jemi duke paralajmëruar Super Rock and Rollin, zoti Kryeziu ju duke përcjellur këtu nga afër. Mund të lëvizni pak po, mos, mos mund dalni këtu për t'ia bllokuar pamjen në Spahiut se ka shumë për çefi edhe ta kenë transmetim direkt. Ai përcaktuar apo jo? Jo, nuk kisha thonë, dhe të të... Nuk kisha thonë që je përcaktuar? Jo, për atë rësye se administrata amerikane për neve është njëjtë, edhe këte e ka dhonë gjatë historisë, dhe dhe thonë, është për e ka farqës, provuar. E ka provuar, është për farë gjatë historisë. Dhe thonë, partitë politike, për neve nuk jenë shumë të rëndësishme, rëndësishme është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, administrata dhe politikat, strategjike dhe gjata të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për Kosovën. Po. Dhe ju besoni që kushdo që fiton mbështetja e për Kosovën do të jetë e pa ekuivoke. Unë besoj që po. Besoni që po. Jo që besoj, po jemi bindur. Jeni të bindur. Po. Po fjala jote në vesh të Zotit thon përndryshe dhe të falenderoj shumë që keni qenë sot bashkë me ne, përndryshe ne sot gjatë gjithë ditës edhe gjatë gjithë mbrëmjes. Jemi në transmetim. Mendoj se keni bërë një punë të mirë. Siç gjithmonë, domethënë punë ju i bani edhe ti personalisht i bani dhe punë me imanencë specifike, i pari, për të mirë, dhe je i famshëm. Kjo i bie, kjo i famshëm është pak tristu se kështu si, si paralajmërim. Nuk është tristu. Ama, po e marrë kështu për mirë. Nuk është tristu. Edhe, për ndryshe, ja ku e kemi pamjen e bukur të... Shumë bukur. Shumë bukur. Po, hajde, zoti Kryeziu, shkojmë aty mbrapa, edhe ftoj edhe ekipin e televizionit gazetarëve kanalit 10 ta bëjmë një fotografi para se t'i japim shtafetën. Arta, gjithë ekipi janë këtu. Po ekipi është edhe Alin Matoshi, i cili është këndej. Edhe mund të vendoseni këtu për fotografi. Ne Spahiu nuk është ekipi jon, është ekipi të gjithë Kosovës. Edhe prandaj Alel, mirë jemi gjithë edhe ja ku e kemi një mundësi për ta bërë një fotografi. Edhe në këtë solemnitet fotografia bëhet nëpërmjet kamerave, kamera e merr pak më gjerë. Edhe e dozojmë shtafetën tek Florenti, tek Emiri, tek Balle në një sesion tjetër rock and rolli, duke ju falendëruar shumë që jeni me televizionin dhe gazetarëve me kanalin 10. We will rock you.